qadrat në kësa mil, 80 euro. Për balë kemi korfuzin. Dhe ju do të keni një link në komentin e parë që ndofta do të habiteni, por kjo është e vërteta. 350.000 euro gjoba ka vën shteti grek për zaptuesit e plajëve që nuk respektojnë kontratat dhe vën qmime që rëndojnë mbi 35 milion pushusi që vinë në Greqi. Lëvizja e peshqirve, protesta pra, pati efekte. Nësa në Shqipëri, marzia e të shmënduris, delivi malështis për të pasuruar sa më shpejto, ose bras plajët, keni linku në komentën e parë, vazhdoni me ignorancën tuaj, se kujtoni se përëndimi është budala dhe neve nga lindja do të lindim.